Ergjys Kalasi do të qëndrojë në burg gjatë hetimeve për grabitjen e argjenderisë në Paskuqan, ku me 5 gusht u morën në kërcënimin e armës rreth 2 kg floriri. 35 vjeçari i arrestuar 2 ditë më parë në Qafthan, teksa dyshohet se po tentonte të largohej nga Shqipëria, ka mohuar para gjykatës çdo lidhje me ngjarjen. Kalasi ka dhënë edhe një shpjegim për maskat që janë gjetur nga policia gjatë hetimeve. Ai ka pretenduar se përdor maska për Halloween edhe më pas festimeve i hell, duke në të kuptohet se një prej maskave të sekuestruara mund të ketë qenë i tij, por jo e përdorur në grabitje. 35 vjeçari nuk ka pranuar të japë të dhëna për persona të tjerë të dyshuar që kanë marrë pjesë në grabitjen e 5 gushtit. Ky person vijon të jetë në kërkim nga policia. Hetimet u përforcuan pas gjetjes së disa provave materiale në një zonë të pyllëzuar në fshatin Zgafnur. Një ditë pas grabitjes, policia sekuestroi një armë zjarri automatike dhe një krër me fishek dhe një skafandër motorciklete të lyer gri. Në të njëjtën vend u gjetën dhe 2 maska silikone, një palë doreza dhe veshje të tjera, të cilat dyshohen se janë përdorur nga autorët gjatë kryerjes së grabitjes. Hetuesit kanë sekuestruar më pas edhe mjetin e dyshuar të përdorur në krim. Me 9 gusht në zonën e njohur si liçeni i Qinamit u gjet një motomjet që sipas policisë dyshohet se është përdorur nga autorët për realizimin e grabitjes. Të gjitha këto prova kanë ndihmuar hetuesit për identifikimin e njërit prej personave të dyshuar. Kalasi me origjinë galaçi ishte identifikuar prej disa ditësh nga efektivët e komisariatit numër 5 dhe strukturat e policisë së Tiranës. Ai u arrestuai gjatë natës së të hënës në Qafthan tentativ për të larguar nga vendi. Ndërkohë policia dhe prokuroria po vijojnë hetimet për të zbardhur të gjithë dinamikën e ngjarjes, përfshirë të personave të tjerë dhe për të lokalizuar bashkëpunëtorët që mbeten ende në kërkim.